Një incident i rëndë është regjistruar këtë të njëjtën në aeroportin e Shkupit në Maqedoninë e Veriut, ku presidenti Zvjosa Osmani i është tentuar të merret telefonit celular nga punonjësit e sigurimit në këtë aeroport. Lajmi u bë i ditur nga këshilltari i presidentes së Kosovës, i cili deklaroi për mediat se stafi i sigurisë në aeroportin e Shkupit ka tentuar edhe që të shtyjë presidentin. Mbi incidentin ka reaguar edhe policia e Kosovës në vendngjarje pasi veprimet e kryera nga punonjësit e sigurisë në aeroportin e Shkupit binin ndesh edhe me praktikat ndërkombëtare dhe Konventin e Vjenës sa i përket marrëdhënieve diplomatike. Stafi i aeroportit të Shkupit, sipas asaj që ka deklaruar zëdhënësi Osmanit, i ka marrë edhe çantën presidentes së Kosovës edhe pse një akt i tillë ishte kundër rregullave. Pas kësaj ngjarje të rëndë, Osmani ka kontaktuar me kryetarin e Kuvendit të Maqedonisë së Veriut, Afrim Gashin, të cilin e ka falendëruar për ndihmën. Edhe pas hyrjes në avion, ai nuk është nisur për më shumë se një orë pasi autoritetet e Maqedonisë së Veriut kanë deklaruar se shteti sloven që nuk po lejon diçka të tillë. Bekim Kupina, zëdhënësi i presidentes së Kosovës, ka deklaruar se diçka e tillë ka rezultuar që të ishte e pavërtet dhe se nuk ishte pala slovena ajo që po vononte nisjen. Presidenca e Kosovës ka deklaruar se diçka e tillë nuk ka ndodhur kurrë më parë ndaj ndonjë kreu shtetit të këtij vendi. Akti i turpshëm ndaj Vjosa Osmanit vjen në një kohë që pjesë e qeverisë në Maqedoninë e Veriut është edhe koalicioni Vlen, një koalicion ky i mbështetur nga kryeministri Albin Kurti. Ministria e Punëve të Brendshme në Maqedoninë e Veriut ka deklaruar se po punon për të zbardhur ngjarjen.